Përshëndetje dhe mirë se erdhët në përmbledhjen javore ekonomike. Moneda e përbashkët u rrit nga të dhënat që treguan se eurozona doli nga deflacioni në tetor. Të dhënat e së premtes treguan se indeksi i çmimeve të konsumit në eurozonë ran deri në 0 muajin e kaluar pas rënies së shtatorit me 0.1%. Por, kostot e ulta të energjisë kanë vazhduar të peshojnë. Nivelet e përgjithshme të eksportit u rritën në tetor në nivelin më të lartë 4 mujor, ndërsa rritja totale rendi në të gjithë zonën e euros dhe u rrit në nivelin më të lartë që nga prilli i 2014. Ndërkohë në Greqi, tresha e bankave të shquara, Piraeus Bank, Alfa Bank dhe Eurobank, fituan më shumë se 10% ditën e hënë pas stres testeve zyrtare që treguan se bankat greke ka nevojë për pak kapital dhe shumë më pak se sa pritej më parë. Të shtunën, Banka Qendrore Europiane njoftoi se Greqia mund të ketë nevojë për më shumë se 14 miliard euro në llogari që do godas borxhet e Greqisë gjatë këtij viti. Rezervat europiane patën qëndrueshmëri të lartë ditën e martë, pasi të dhënat e seancës së mëparshme të zonës euro ishin pozitive dhe ushqyen optimizmin mbi perspektivën për rritje. DAX 30 nga fillimi i javës u rrit me 1.3%. Presidenti i Bankës Qendrore Europiane, Mario Draghi, do të ketë tri paraqitje publike këtë javë, më rëndësishme do të jetë ajo e ditës së mërkurë. Ai mund të lidhë shifrat optimiste të inflacionit me kursin e këmbimit. Ndoshta, ai do të japë më shumë detaje në lidhje me mjetet që ai dëshiron të përdori në dhjetor. Dollari ka fituar terren ndaj monedave të tjera të mëdha ditën e martë, pasi u rikuperua nga humbjet e kohëve të fundit që erdhën pas një vargu pesimist të dhënash për SBA-n. Të hënën, Instituti për Menaxhimin e Furnizimeve tha se indeksi menaxherial i blerjeve ra në nivelin më të ulët dy vjeçar, në 50.1. Muajin e kaluar ishte leximi 50.2 për shtatorin. Dollari është dobësuar tashmë pasi të dhënat e të enjtës së kaluar treguan që GDP-ja e SBA-s u rrit me një normë vjetore prej 1.5%. Nafta është kthyer nga niveli më i ulët nga dita e premte, por qëndroi në nivelin 50 dollar për fuqi, si pasojë i një presioni dhe një tepricë furnizimesh dhe një kërkese të brisht. Rritjet e naftës janë mbajtur në kontroll nga prodhimi rus. Përveç kësaj, prodhuesit e naftës në Gjirin Persik janë duke shtyrë disa mirëmbajtje arjash deri në vitin e ardhshëm për të mbajtur prodhimin e lartë dhe të zvogëlojnë shpenzimet, pasi ata parashikojnë çmimet e ulta deri në fund të vitit 2016. Kjo ishte përmbledhja ekonomike javore, ju falenderoj për vëmendjen.